Takim të ri, nuk mundem me thonë zyrtarisht me konfirmu që ka një takim të ri, nuk ka asnjë qëndrim të ri, do më thonë vetëm në ato qëndrime, nisma e konsideron që kuvendit të Kosovës në këto momente i duhet figura e Zotit Limaj. Një figurë e cila kishte sjell konsenzus, sepse mendojmë që kryetari i kuvendit është një udhëheqje e cila ka nevojë që të sjellë një farë konsenzusi edhe në mes të deputetëve edhe për proceset që e presin Kosovën. Pra jemi në ato qëndrime, mundem lirisht me thonë që ka bisedime në frymë pozitive, është konstruktivitet nga të dyja palët, mirë por nuk ka një vendimarrje të re. Sinqerisht nuk mund me thonë që ka afat, janë procese demokratike, po mendoj që janë normale, do me thonë për çdo shtet që kur fillohen këto, e mira është që ka një vullnet, do me thonë që dilet nga ky ngërç, edhe vullnetin e parë si lider politik në Kosovë, nga faktori politik shqiptar, është Zoti Limaj që e ka tregu, që mos ta lënë vendin në ngërç. Pra ky është pozicioni, nuk ka pas kërkesa, nuk ka kërkesa për pjesëmarrjen në ekzekutiv, por kjo është, mendoj, një kërkesë e arsyeshme me qenë në kryet kuvendit një njeri i cili i ka sjell, ka luftuar për vendin, për shtirimin e vendit, ka pas vendimarrje shumë të vështira në ekzekutiv në të kaluarën, vendimarrje pozitive.